Ekonomia shqiptare ka pasur rritje pozitive gjatë tremujorit të tretë, edhe pse në muajt të fundit të vitit aktiviteti ekonomik ka qenë zbet, duke sjellë një inflacion shumë poshtë objektivit të vendosur nga Banka e Shqipërisë. Dritori Instat, Gjergj Filipi, deklaroi se tremujori tretit 2014-ës pati një rritje me 3.30% kundrejt tremujorit të tretë vitit 2013, ndërsa për 9 mujorin e vitit që lan pas rritja ekonomike është 1.38%. Gjatë këtij tremujori, tregusi i vlerës shtuar bruto në ekonomi vlerësohet me një rritje prej 3.3% kundrejt tremujorit tretë të vitit 2013. Në qovë se do të shikoni diferencat e 9 muajve të parë të 2014-ës në kontekstin e vlerës shtuar bruto, ndaj 9 muajve të parë të 2013-ës në kontekstin e vlerës shtuar bruto, sot që flasim bashkë kemi një ritmik rritje për këtë komponent, pra për vlerën shtuar bruto, prej 1.38%. Gjatë këtij tremujori vjetëre se sektori i ndërtimit ka pësuar rritje pas një periudhe ku ka shënuar vetëm rënje. Sipas drejtorit të Instat, kjo ka ardhur si pasojë realizimit të investimeve publike. Tremujori i tretë ka pasur një performancë më pozitive në realizimin e shpenzimeve publike nga dy tremujorët para prirës. Dhe gjithashtu krahasohet me tremujorin e tretë të vitit kaluar, i cili në fakt në sektorin e ndërtimit ka pas një performancë Ndërkohë, sektori transportit për disa tremujor me radhë vijon që të ketë tregues negativ. Ku sektori transportit vlerësohet me rënje, gjasat janë që kontributi kryesor të jetë lidhur me pyetjen tënde, pra me kompaninë e cila nuk, do më bën 4 tremujor, e cila kompania mungon në llogarinë e vlerës shtuar bruto. Zëvendës Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Ervin Mete, deklaroi se këto rezultate konfirmojnë se rritja ekonomike për 2014-ën do të jetë mbi 2%. Tregojnë për një rritje të kënaqshme dhe shkojnë drejt garantimit të rritjes ekonomike vjetore, siç është parashikuar edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar.